I përmendën profetit alayhi salatu wassalam një grua e cila falej shumë, edhe agjëronte shumë, dhe I tha dikush o I dërguar I Allahut, e futi në siklet komshiun e vet. E ka shti në siklet, nuk I le gjë pa thonë, e mundoi, e sfiliti komshiun. Tha profeti alayhi salatu wassalam, ajo do të jetë në zjarr. Subhanallah. Me namaz nafile plot, edhe me agjërim plot, vetëm se shtiu në siklet, edhe vetëm se e fut në siklet fqinjin komshiun e saj, do të shkojnë në xhenem. Subhanallah. A e kuptoni që haku I njerëzve është shumë I rëndë, sjellja me njerëzit është shumë e rëndësishme, edukata me njerëzit është shumë e rëndësishme. Ai I cili flet keq, edhe ju ka bëu e keqja, ju ka bëu norm, edhe flet normal, sikur nuk ka ndodhur asgjë, që I thyn zemrën njërit, ofendon tjetrin. Pse nuk e mëson veten o vllai im dhe motra ime që thush fjalë të mira dhe fjalë të bukura? Profeti alayhi salatu wassalam neve na thot në hadith vërtet. Ka për njerëzve thot, që e thon një fjalë, vetëm një, që nuk I kushtojnë rëndësi, por sa ajo fjalë e hidhron Allahun xhaleshanuhu. Vallahi thot profeti alayhi salatu wassalam, pasha Allahun do të hyjë në xhenem për atë fjalë. E ka për njerëzve, e thon fjalën e bukur, fjalën e mirë që e kënaq zemrën. Thot, nuk I kushtojnë rëndësi se ju ka bëu shprehi, ju ka bëu edukat, ju ka bëu norm, ju ka bëu karakter. Ajo thot është prej fjalëve që e kënaqin Allahun xhaleshanu. Pasha Allahu thot me një fjalë thot shkon në xhenet robi, shkon në parajs, subhanallah. E pse nuk e mëson ti fjetën tënde që të flasësh bukur dhe të flasësh mirë, t'ja fitosh zemrën dhe t'ja gëzosh zemrën dikujt, por se vetëm rri duke shajtë duke ofendu? Nëse jemi besimtarë të mirë.